kemi tek vizioni i pasdites, miqtë e dashur miq, dhe sot do të kemi shumë tema të bukura. Falenderojmë Ekosof për mbështetjen e tij që na bën jetën më të sigurt dhe më të shëndetshëm. Ju ftoj të ndiqni materialin për mbledhës. Gjergj Bojaxhi vjen këtë herë jo për të folur për politikën, por për të na prezantuar projektin e parë mbar shqiptar që synon të zbulojë gjenetikën e shqiptarëve. Ai do të na tregojë më tepër për testin e ADN-s. Krimi kibernetik, hakerat më të famshëm dhe si të mbrohemi nga rreziku online. Në Shqipëri do të zhvillohet një projekt mbar shqiptar për ADN-n mbi përbërjen gjenetike të shqiptarëve. E di që jeni shumë kurioz, po aq sa edhe ne. Ndaj ne kemi ftuar në studio një pjesëtar të këtij projekti, i cili do na tregojë më shumë për çfarë bëhet fjalë. Me mua Gjergj Bojaxhi, mirëseerdhe. Mirëseu gjeta. Jam shumë kurioze të di çfarë është ky projekt, sepse patjetër kur dëgjohet pak për ADN-n, origjinën tonë, kjo analizë nuk është shumë e famshme në Shqipëri, jemi më shumë kurioze ç'është duhet, apo jo? Në fakt unë jam goxha e pasionuar mas historisë, mendoj që çdo shoqëri, çdo kom, çdo bashkësi njerëzore duhet ta di historinë, duhet ta mësoj, duhet ta diskutoj, ta debatoj. Jo për të jetuar me të kaluarën, sesa për të mësuar nga e kaluara. Mendoj që një shoqëri që nuk mëson nga historia, se historia çfarë është gabimet dhe sukseset e të kaluarës. Normale. Do ketë tendencën të përsërisë gabimet për shembull, nëse nuk mëson nga e kaluara. Kështu që në këtë këndvështrim, vitet e fundit ka me avancimin e shkencës, ka filluar në mënyrë goxhat konsiderueshme përdorimi edhe i testeve gjenetike të ADN-s për të kuptuar më mirë të kaluarën të individëve, të shoqërive. Dhe kuptohet, ky është një fenomen që ka përfshirë më shumë vendet perëndimore, sepse ato kanë një mirëqenie më të lartë ekonomike dhe mund është e mundur domethënë që të shpenzosh një të kesh një kohë, të mbulosh një kosto për të bërë këto teste. Dhe kjo vlen në mënyrë të veçantë për antikitetin e largët, sepse në ato periudha të historisë largët ku njerëzimi nuk ka gjëra të shkruetura, kur arkeologjia ka më pak shembuj, atëherë testet e ADN-s mundsojnë që ne të kuptojmë çfarë ka ndodhur më mirë dhe më qartë në të kaluarën. Pse vendoset të sposohet se në këtë sektor, se nga pjesë, do van, ke qenë aktiv në politikë edhe në përmedia, tani çfarë ndodhi që zgjodhi? Po unë e para vazhdoj të jem aktiv, kjo është komplet një hobi. Është hobi. Unë mendoj që njeriu në mënyrë të vazhdueshme duhet të gjej gjëra për të bërë në jetë, gjëra të ndryshme, të cilat të sfidojnë, do duhet lexosh më shumë, do duhet mësosh më shumë, të mësosh diçka të re. Kështu që kjo është një projekt i cili mund mbase dhe më përfshirë disa muaj të tjerë. Më trego pak si lindi ky projekt, nevojat të marrim vesh pak a shumë kulturën tonë, çfarë kush ishte nevoja që... Kam përshtypjen që, se unë jam një vullnetar të këtij projekti, nuk jam drejtues i projektit, kam përshtypjen që mbas vitit 2000, në vitin 2003, me çfarë kam lexuar, shteti amerikan bërë një investim shumë të madh për të bërë një zbërthim të kodit gjenetik njeriu. Kuptohet ishte një investim për gjithë planetin, sepse duke ditur kodin gjenetik njeriu, ke mundësi që të fillosh të ta bësh gjenetikën në përdorime të jetës përditshme, për shëndetësinë. Me çfarë kam kuptuar tashmë, disa nga këto spitalet më të mira në botë bëjnë kimio të specializuar në bazë të testit të ADN-s së individit, domethënë ose të problemit që ka individi. Kuptohet me çfarë dimë dhe shikojmë edhe për filma në pjesën e krimit, se si zbulohen krimet, përdoren testet e ADN-s. Dhe kuptohet përdoret edhe për arkeologjinë, domethënë kur zbulohen eshtra antike. Gjithmonë tani nuk bëhet vetëm analiza e karbonit për të kuptuar sa vite kanë ato eshtra apo pajisje arkeologjike të gjetura, por edhe ato kockat apo eshtrat e njerëzve që gjenden. Për shembull, me çka kam dëgjuar nga miqt mi arkeolog, me gërmimet e tapit janë gjetur shumë eshtra gjatë shtrirjes së linjës së gazsjellësit dhe është një projekt në mënyrë që një pjesë e këtyre eshtrave të testohen nga një institucion gjerman.
në mënyrë që ne të kuptojmë që këto njerëz të cilët janë varrosur në këtë që është sot territori i Shqipërisë jugllindore, kujt grupimi e kanë përkitur, domthon përveç se si kanë jetuar etj etj, duam të dimë edhe nga kanë ardhur, ku kanë qenë, sa kohë kanë qenë këtu. Kanë qenë 10.000 vjet përpara, 5.000 vjet më parë. Gjergj, kanë ardhur njerëz për ta bërë këtë testin, sa informacion kanë shqiptarët për këtë projekt? Po kam përshtypjen që edhe ky emision është për të informuar. Patjetër, do shërbej për të bërë një thirrje, por unë vet jam përfshirë mbasi projekti kishte filluar. Ky projekt është filluar nga disa shqiptarë, të cilët jetojnë në Perëndim. Ata janë amator, hobista, të cilët në fillim e kanë bërë testin për veten e tyre dhe pastaj kanë menduar që pse mos përpiqen të inkurajojnë që edhe shqiptarë të tjerë ta bëjnë. Asnjë prej nesh nuk punon në një kompani që bën teste ADN-e. Ne jemi totalisht vullnetar dhe kjo është, si thua, nuk shkojmë në kafe mas ditë për të pirë kafe. No profit, pra nuk ka fitim nga. Por si thua, ideja është kjo, secili e bën testin për veten e tij, për të mësuar diçka personale për individin, për familjen, për fisin që i përket. Por duke bërë secili testin e vetëm individual, po ti mbledhësh të rezultate bashkë, krijohet edhe një lloj kampioni përfaqësues për gjithë shqiptarët. Pra krijohet përveç se një hartë individuale gjenetike, krijohet edhe një më e gjerë për Po vlera e kësaj është ajo, bashkimi bën fuqinë, domethënë kur secili bën diçka edhe për interesin e vet, po ti mbledhësh të rezultate bashkë, del diçka që ka dhe një vlerë të përbashkët shoqërore, historike për Shqipërinë. Ka pasur një rezultat që ka shokuar dikë? Po, që nuk e ka pritur për ardhin e ti? Po ka, sepse nga njerë ka njerë, në dëmën Shqipëria është kryesisht linjat mashkuse, testin që ne po bëjmë për momentin, para se ti përgjigjim drejt për drejt në rasti specifik, është më shumë për linjat mashkullore, jo se nuk duhet bërë testi për linjat femërore, por ne menduam që me që meshkut kanë qenë ata që kanë lëvizur, kanë bërë luftra, në migrime, me çka kuptohet nga historia, gjithmonë raporti ka qenë më shumë meshku i migroni se sa femra në antikitet. Kështu që menduam që ta fillojmë projektin duke bërë në fillim linjat mashkullore të shqiptarëve. Pra, femrat aktualisht nuk... Për momentin nuk i kemi duke u testuar, por absolutisht për të kuptuar dhe më mirë historinë e një vendi, në këtë rast historinë tonë, eventualisht do duhet bëhen edhe testet e linjave femërore në mënyrë që të kemi një pamje, një mozaik sa më të plot të popullatës. Tani më bëre kurioze, nga politikanët e ka bërë ndonjë këtë testin? E kanë bërë. Po shkojmë. Çfarë reagimi ka pasur nga këto njerëz? Po varet, disa njerëz, shikoj, ne kemi një kemi krijuar një etni, është etnia shqiptare që ne kemi, e cila ka edhe miq, ka dhe armiq. Dhe në fakt popullata shqiptare është e përbërë kryesisht nga meshkuj, nga epoka bronzit. Por dhe mund në këtë këndvështrim mund të jemi në mesdhe, në Ballkan. Mund të jemi popullata që ka më shumë si përqindje linja bronzit se të gjithë të tjerët, në mënyrë individuale për secilin. Por nga ana tjetër kemi edhe rreth 20% linja mashkullore slave dhe gote, të cilët kanë ardhur me dy valë të ndryshme. Rreth 15%, 13 deri 15 janë linjat slave dhe 5% ose pak më shumë janë linjat gote. Dhe si pasoj, kur dikush del me origjinë nga këto linjat slave, nga njërë zgënjet, mërzitet. Nuk e do. Sepse nga njërë njërës nuk e kuptojnë që origjina e linjës mashkullore nuk ka të bëjë me kush je ti sot. Do të thënë, ne sot jemi shqiptar, flasim një njëjtën gjuhë, sepse etnia është në radhë parë gjuhë dhe kulturë. Nuk ka asnjë etni që të jetë vetëm një linjë mashkullore, do të thënë të gjitha kombet në Europë dhe në botë, përveç se po të jetë në një komb që është vetëm një, do të thënë 5000 veta më së nuk është. Të gjithë janë të përbërë nga disa grupime të ndryshme njerëzore, të cilët në periudha të ndryshme historike janë afruar, janë bashkuar bashkë dhe kanë vendosur të bashkëtojnë. Kështu që në këtë këndvështrim kisha një mik në Kosovë, i cili ka qenë dhe ushtari i UÇK-s. Se pati edhe një qasje në Kosovë, Maqedoni, kjo... Po, jo, jo, ky projekt nuk është vetëm për Shqipërinë, në kuptimin si republikë, por është për gjithë shqiptarët, kështu që neve kemi shumë shqiptarë nga Maqedonia që janë testuar, nga Kosova pa dyshim. Çfarë ndodhi me mikun? Dhe nga shqiptarë nga Malezi. Dhe përveç kësaj ka edhe disa arbresh që në fakt janë testuar dhe kanë kuptuar
se me cilat fisë ose rajone Shqipërisë në fakt e kanë origjinën. Domthonë testi është goxha I qartë në rezultatet që t'jep dhe lidhjet që krijon midis njerëzve. Jo, një miku im ishte ka qenë ushtari I UÇK-s në fakt, shumë patriot. Dhe kur e bëri testin, doli një linjë në origjinë slave, domthonë 1000-1200 vjet më parë. Po, më thënë drejtën, ishte pak. Sepse për shqiptarët e Kosovës, përballje që kanë pasur në mënyrë specifike me serbët dhe konflikti dhe dhuna që kanë ushtruar serbët në Kosovë është goxha e dhimbshme, është akoma prezente, nuk ka kaluar akoma asnjë brez që e vërtet. Le të themi të harrohet disi. Megjithëse gjërat janë gjithmonë mirë që të kujtohen, se siç thamë duhet ta kujtojmë historinë dhe ta mësojmë dhe ta dim ta lexojmë. Kështu që ka njerëz që kanë surpriza, ka edhe njerëz që nuk janë të habitur. Megjithëse mund të them diçka që rezultati I këtyre testeve nuk ka të bëjë me karakteristikat e individit, në aspektin është vetëm gjenetike. Po, mund të ketë testa të tjera DNA që mund të japin disa karakteristika, do të thonë ka që mund të thoni ke sy të blu apo kafe të tjera këto gjëra. Por ky rezultat nuk ka të bëjë me pastërtinë racore, ka të bëjë me kuptimin e historisë, historisë e një individi, të linjës së tij mashkullore, të fisë së tij etj. Dhe historisë së një shoqërie dhe një kombi. Për njerëzit që janë skeptik, se patjetër skeptiket ekzistojnë në çdo sektor, jo vetëm për diçka që nuk njohin. Patjetër mund të thonë që një test I tillë ku merret ADN-ja mund të keq përdoret nesër në të ardhmen. Për eksperimente, për klonime, për gjëra të tilla, duhet të kenë frikë? Unë të thoja jo, përderisa e kam bërë testin vetë. Por, më falë, ja kam bërë babajt, se mjafton një mashkull nga familja, nga fisit të bëjë testin, dhe kështu që unë ja kam bërë babajt, ka për Gjergjër, më falë nëse do të përgjigjesh, si ka që rezultati të këti? Po, ju a themë dhe rezultatin, po të përgjigjim ose pytis që bëtë, se në base është e ndjeshme për disa njerës. E para njerë që testet bëhen me bështym, dhe më në futët një furqë në gojë, merët bështym edhe postohet në Amerikë, në Gjermani, ku doj që personi zgjedh të bëjë testin, të cile do kompani që I pëlqenë. Për ne nuk ka rëndësi kompania, rëndësi ka që rezultatin të kemi mundësi të ndaj me njëri tjetërin në mënyrë që t'i krahasojmë. Dhe jo, unë nuk mendoj sepse bështymën mund t'ja marrësh çdo individ, fjen e flokut, domethënë mendoj që është pak kështu e para si fantashkencë. E dyta, çfarë vlere ka që të merret ADN-ja ime? Unë mendoj, unë kam dëshirë të mendoj që jam I veçantë, po sa I veçantë jam unë. Është një hiperbol në fakt nëse njerëzit mendojnë. Është një egzagerim I jashtëzakonshëm. Me çdi unë në këto vende ka rregulla siç ka në Perëndimin Evropë Perëndimore në Amerikë për privatësinë e individit, kompanitë biles kur ti regjistrohesh dhe bën testin, të pyesin, dëshiron që ky rezultati jo të krahasohet me tjerë dhe tjerë të shohin rezultatin. Përdoret në përkërkime universitare. Po, kur përdoret në kërkime universitare është në mënyrë anonime, ata s'e din fare emrin e personit etj. Thjesht domethënë shohin si statistikë, jo si një individ. Nuk ka diçka që për të pasur. Me çfarë di unë nuk ka, po siç ju thash ne nuk kemi kompanitë, ne nuk kemi asnjë interes financiar në këtë mes. Thjesht përpiqemi të gjejmë njerëz ngjashëm që testohen në mënyrë që të kemi një kampion për popullatën që ka Shqipëria. Një kampion me rreth 1000 veta, 1200 maksimumi, është një kampion më së mjaftueshëm për të nxjerrë konkluzione për bërjen e shqiptarëve, historinë. Në fakt ne deri tani jemi rreth 670 të testuar dhe që nga momenti që janë bërë rreth 400, nga ana statistike rezultatet janë shumë stabile, më nuk ka ndonjë ndryshim thelbësor. Kështu që duke u bërë 1000 apo 1200 ne si thosh mbyllim diskutimin e tezës e temës statistikave dhe përqendrohemi pastaj tek interpretimi më I sigurt të dhënave. Kështu që në lidhje me që më pyetët rezultatin, siç u thash, rreth 73% e shqiptarëve kanë përbërjen nga linja mashkullore që kanë ardhur në Ballkanin Perëndimor në periudhën e Bronzit. Paktën ky është interpretimi që unë I bëj dhënave. Aktualisht edhe rezultatet tregojnë. Dhe edhe unë ose linja që unë jam nga babai, domethënë, është pjesë e këtij 73% që nga rezultatet gjithashtu mund të mësosh nëse rezolucioni është I qartë I testit, mund mësosh edhe rajonin e Shqipërisë nga cilën ti mund të kesh një lloj origjine pak më të largët. Dhe pavarësisht se ne si familje dim që të paktën në 300-400 vitet e fundit jemi nga Shqipëria juglindore, zona Korçë-Berat.
Në fakt nga testi doli që rreth 800 ose 1000 vjet më parë, ne ka mundësi të jemi nga zona e disa fshatra që janë rrotull Komanit, sepse kanë dalur 3-4 rezultate të tjera nga ai rajon, të cilat unë sidosh kam këtë distancë me ta rreth 800 deri 1000 vjet. Kështu që kjo mua më tregon që rreth le të themi 800 vjet më parë, një mashku nga një nga këto familje, me familjen e tij ose vetëm, nuk e dim se kjo t'jep disa dhëna, por nuk t'jep çdo gjë nga historia, kanë lëvizur nga zona e Komanit dhe gradualisht kanë zbritur në Shqipërinë juglindore. Do me thënë, ke të qartë hartën tënde gjenetike aktualisht? Po, në një lloj mënyre po, do me thënë, ka shumë njerëz të ngjashëm si kjo linjë që jam unë në atë rajonin e Shqipërisë, midis Shqipërisë dhe Malitzi. Dhe kështu duhet, kjo është një gjë që unë mësova që nuk e dija. Do me thënë, ne si familje e dinim që nga Shqipëria juglindore mund kishe ardhur diku, thoni me zë kështu si me gjysë hamësi nga Shkupi, mase. Por kjo na tregoi që në fakt jemi nga pjesa më e sipërme e Shqipërisë. Pastaj rrugtimi se si kanë ardhur nga kjo zonë në Shqipërinë juglindore, mbase kanë kaluar edhe në Shkup, edhe kjo e Shkupit është një histori që ngelet. Nëse del dikush tjetër në shqiptar në Shkup që do testohet dhe do dalë një përputhje, atëherë do mësojmë edhe dim an dhe cën, po do mësem dhe bën. Se do shku ka qenë bëja. Patjetër. Gjergj, unë dua të të pyes, ka një kosto kjo analizë, si funksionon? Vinë te kjo organizata, të lutem ma kujto edhe website-in që njerëzit mund të shkojnë. Paqja e internetit që ne i hedhim të dhënat edhe ka dhe të situash informacione për ata që kanë dëshirë të stonë, është genetika.com, okay. Shkujtur Shqip, genetika, jo me C, me K. Është faqe shqiptare, kështu që mund ta shqiptare. Aty ka pak artikuj, sepse edhe ne kemi qenë relativisht kujdesshëm me interpretimet. Domthonë jemi fokusuar, jemi përqendruar deri tani më shumë tek mbledhja e dhënave, rezultateve, sepse deri para 6 muajsh, 8 muajsh kanë qenë vetëm 100 disa veta, domthonë shumë pak kanë qenë testuar. Dhe tani që rezultatet janë më të konsoliduara, është më kollaj edhe të fillosh të bësh interpretime. Kështu që kjo është faqe genetika.com. Aty ka dhe links ku njerëzit mund të lexojnë se kush janë kompanitë që mund të testohen. Pra dikush ish interesuar shkon te kjo faqe, mund të aplikohet, mund të kontaktohet. Jo, nuk ka aplikim, domethënë mund të komunikosh me ata administratorët e projektit, por dikush mund të futet edhe vet direkt tek kompanitë ndryshme në Amerikë dhe ta lidhet me këtë dhe ta porosisë vet testin, nuk ka nevojë patjetër të lidhet me ne. Dikush që ka dëshirë të mësoj më shumë, të dëgjoj më shumë, të pyesë diçka ekstra, mund ta pyesë dhe ne mund t'i përgjigjemi ose ata djemë që janë aty. Në çfarë çmimesh jemi? Po kam përshtypjen që varet nga llojet e testeve. Ka teste që bëjnë $100, ka teste që shkojnë deri 600-700 dollar. Kështu që lloji i testit varet çfarë ka dëshirë personi. Dikush që ka një kuriozitet, po nuk i mban buxhetin, bën një test me rezolucion më të ulët, dikush mund të bëjë një test maksimal. Po maksimumi diku te $600 që shkon, nuk ka. Ku shkojnë zakonisht në Amerikë, në Gjermani, cilat janë shtetet që ju jeni të lidhur aktualisht? Po ne nuk kemi të lidhur, ne s'kemi asnjë lloj interesi me këto kompanitë, po propozime më shumë. Ndryshimet janë të tilla. Në Gjermani testi mund të jetë çik më i lirë, po sepse kompania është vetëm laborator, bën vetëm rezultatin, ata jep rezultatin, po nuk ka një database që ti krahasohesh. Okej. Kështu që kur e bën aty krahasohesh vetëm rezultatet që ne kemi mbledhur për shqiptarët. Në Amerikë kompania është laborator, kuptohet, bën testet, por ka edhe një database shumë të madhe. Le ta quajmë një Facebook të mbyllur. Ku ti ke një accountin tënd, passwordin tënd, dhe kompania me që është më globale dhe nga gjithë bota njerëz janë testuar, ti ke mundësi që të kesh edhe përputhje me njerëz që nuk jetojnë në Shqipëri, por që janë testuar nga vende të tjera. Mund të kesh një person që ka ikur nga Shqipëria 200 vjet më parë, është testuar jeton në Amerikë dhe ti e gjen, domethënë. Domethënë ka një shërbim le të themi më të mirë për lidhjet me njerëzit, jo si laborator. Laboratorët janë standard sepse me çfarë diun se unë jam geneticist, këto kompani kanë pajisje të caktuara, nuk është që ka shumë variacione në... Beson që një rezultat më i gjerë do ndryshon të dhe mentalitetin e shqiptarve aktualisht, mentalitetin e prardhjes më shumë? Po, mendoj që në një lloj mënyre këto teste, me çka kemi parë ne, konfirmojnë atë që le të themi studiusit tan, le të themi të interpretimit qendror, se ka mund të ketë pasur një studius që ka pasur një interpretim ekstrem, pak a shumë ne kemi mësuar, domethënë, kjo konfirmon që ne jemi në një popullatë që ka ardhur në epokën e bronzit.
apo një popullatë që ne mund ta quajmë edhe proto-ilir ose para-ilir, sepse termat etnik pastaj janë krijuar më vonë, nuk janë krijuar 5000 vjet më parë, janë domthonë me çfarë diun hera parë që është përdorur terminologjia ilir është nga historianët grek rreth 500 vjet para Krishtit. Okay. Që është rreth 2500 vjet më parë si terminologji, po ja po i shtojmë edhe 500 vjet tjera si terminologji, shkon 1000 vjet, 3000 vjet nga sot domthonë. Kështu që sidomos tek nacionalizmi do po, që shiko, tani nacionalizmi unë mendoj që patriot është ai që punon për të mirën e bashkësisë, mm-hmm. jo ai që shkel ligjin gjithë ditën në gjithë natën, shkon një herë në muaj në stadium vërtet. Absolutisht. Dhe pastaj bie që ai është patrioti. Normale që jo. Patriot janë ata që punojnë, që paguajnë taksat, që kërkojnë një qeverisje më të mirë, që kërkojnë logaridhënie nga ata që na qeverisin më mirë. Unë mendoj që këta janë patriotët e vërtet personalisht. Dhe po. Kështu që absolutisht është nuk është më se normale dhe njerëzore që të kesh edhe një lloj krenarie për të kaluarën tënde. Dhe fakti që ne jemi një popullat e cila ka me mira vjet këtu, është një gjë pse jo edhe për të krenuar, jo, s'ka asgjë të keqe. Atëherë gjenetika pikom ishte. Por ajo që ne duhet të kuptojmë është që për shembull, një nga tezat që përflitet, po që nga studiuset tanë, flas nga Instituti Albanologjisë, nga arkeologët tanë kryesorë, mm-hmm. se tash mund ketë njerëz ekstrem, po nga linja kryesore, shpeshherë përdoret terminologjia pelask, jo vetëm në Shqipëri, por në të gjithë Ballkanin dhe në gjithë Europën. Kjo popullatë që quhet neolitike, ose ne në Shqipëri në gjuhën popullore quhen pelask, është farosur, ose është reduktuar nga këto dyndjet e linjave maskullore që kanë ardhur nga indo-europianët. Mm-hmm. Kështu që përqindja neolite ose pelazge që ne quajmë të shqiptarët nuk shkon më shumë se 3% ja 4%. Yeah. Edhe kjo është më shumë e përqendruar në Shqipërinë juglindore, zonën e Korçës, Përmetit, Beratit. Në pjesën veriore është pothuajse inekzistente. Kështu që unë nuk e di pse dikush që thot jam pellazg është më patriot dhe më nacionalist se dikush që thot që unë jam me origjinë nga linjat maskullore të ilirëve etj etj. Mendoj që vlera më e madhe nuk është për të thënë jam kështu apo jam ashtu. Vlera më e madhe është që të mësojmë nga kaluara, pse këta njerëz kanë ardhur, si kanë ndryshuar kultura, çfarë avantazhe kanë pasur, si është krijuar një bashkëtesë me ata njerëz që gjetën dhe mbetën. Se disa nuk mbetën. Domthonë mendoj që kjo vlen më shumë për të kaluarën tonë sesa të kapim mbas disa epiteteve dhe të mbërtasim kot. Domthonë Gjergj, unë të falenderoj shumë. Ishte kënaqësi. Suksese në këtë projekt. Shpresoj që të vinë sa më shumë njerëz se ta bëjnë këtë testin. Po, ju më thatë që do t'ja bëni edhe babait. Do, mundohem ta bëj dhomën. Kështu që ideja është ata që kanë për shembull miq që afër në Amerikë, nuk kanë nevojë ta bëjnë këtu, mjafton një mashkull nga linja maskullore nga fisi ta bëj. Kështu që ne inkurajojmë ata që kanë dëshirë dhe interes tek genetika.com faqja që mund të merrni informacionet më detajuara në fakt dhe falenderoj edhe një herë. Faleminderit. Ishte kënaqësi. Ne do kalojmë në pak minuta publicitet, rikthehemi pas pak.